bëri deklaratat forta dhe kundra Altin Dumanit. Tha, kontrollohet politikisht nga Rama. Në fakt, ishte një sulmi i hapur ndaj drejtësisë. Sa mund të ndikojnë këto në opinioni publik? Unë mendoj që Zoti Dumani i ka pak duar të lidhura përsa i përket të themi goditjes në nivellet larta. Dhe kjo tregohet nga të themi qoftë nga jo që bëri me Zotin Berisha, po qoftë me atë që po bën për problemin e inceratorëve, për të shkuar deri në maj të krerë dhe bashkisë dhe të kryeministria. Por mos harroni diçka tjetër që Zoti Dumani, në qoftë se do e merrnim në peshore, është më afër interesave të Shteteve Bashkuara të Amerikës që po e mbështesin dhe po japin një mbështetje totale, dhe unë besoj që stacioni i ardhshëm të i Zotit Dumani, qoftë se arrin marrë dhe një mandat tjetër pas atij, do jetë posti i presidentit të vendit. Unë besoj që ati më shumë intereson tashmë karriera personale dhe ajo të themi ngelja një histori, se sa të jetë vartë si thjesht si që mendon opozita i Zotit Rama. Ja, për shumë presidenti po të shikone, me gjithë o dukë sikur bëri një veprim të mirë që e zgjati pak dekretimin e tyre, ose për shumë për ligje caktuar bëndë njerë një zgjatje, pa i voton, a i dekreton çdo gjë që i çon Rama, nuk parin të kaloj akoma atë që politika e ka perceptuar dhe publiku e percepton direkt që Zoti Begaj është thjesht firmuar si çdo gjëje që i çon përpara Zoti Rama. Në fakt, gjatitës tijesh me Ameta në intervjisën e vetë, Zoti Andoni tha dardha pas shpine, dhe tha ndryshe flet për bashkëpunëtor të vetë dhe ndryshe flet për mua Rama, pse duhet mbaj dy qëndrime kur drejtësia, thot, dhe presupozimi i pafajsis qëndron aty. Diskursi kryeministit Rama, në fakt, ka një nota sulmuese ndaj Arben Ametajt? Nuk e besoj. Ai nuk e konsideron fare, me gjithse e përmëndi indirekt në Kongres në Mosgaboj, por ai nuk e konsideron fare dhe ky është problemi i irritimit të Zotit Ametaj, sepse i duhet që të fitoj pikë në përmjet përplasjes shumë të madhe me Zotin Rama. Por po të ishte ka që thjesht, atëre ndaj Zotit Rama do kishim dëgjuar të artikuloheshin akuzat e para, publike. Por ju e keni parë sa vështire ka spaku të ngrej akuza në nivellet lartë. Dhe prandaj, kjo që bën Zotit Ametaj është thjesht për të fituar atë statusin e vetë në Zvicër. Dhe më vjen keq dhe njëherë tjetër për ju them që në qoftë se do i bënte shërbim çështjes publike, realisht duhet të ishte më konkret dhe më i sakt për gjërat që kanë lidhje me korrupsionin në Shqipëri. Është e vërtet ajo që ne dim shumë mirë që janë firmosur 17 VKM brenda ditës, që është e pa imagjinueshme. Por se nga ana tjetër, ai vetë ka qenë pjesë e këtij enturazhi. Vetëm në momentin kur doli nga areshti, psoj ato që psoj, dhe më thë. Andaj po them, sa më shumë të meren me Zotin Ametaj, aq më shumë për relativizojnë, dhe në i farë mënyre, aq më shumë të paprekshëm për i bëjnë socialistë. Zotin Ndoni, në që se qëndrojmë tek partia socialiste dhe tek qeveria, e prisni të mërimin e Elisës Piropalit, kryetare kuvendit, dhe zvëndësimin me Nikollën pas dorëqes saj? Jo, nuk e prisim. Nuk e prisja, jo se zonja Spiropali nuk ka treguar zotësi në parlament në përballje me opozitën. Por ju e dini që zonja Spiropali ka qenë ministre pa portofol dhe ka qenë ministre e cila lidhe me problemet e parlamentit. Dhe gjatë mandatit të saj, nuk është se parlamenti jonë është shuar ose ministria e saj ka kontribuar që edhe në përmjet saj, që parlamentit ta ushtron të detyrën e ti ashtu si shduhe. E para, nuk ka pasur kontrol mbi ekzekutivin ashtu si shduhe, nuk ka pasur transparencë dhe tjera. Zonë Spiropali është përgjese për këtë, sepse e është drejtuese titulare, shumë si që është zonja Pirdeni për korupcionet, që fletë për edukim dhe korupcionet,
Ndërkohë që korrupsioni gjatë drejtimit të saj të një strukturës kryesore për korrupsionin është rritur jashtëzakonisht. Në këtë sens, katapultimi saj duket që është katapultimi njeriu të Zotit Rama, i cili në këto muaj do të jetë sa më i qetë me parlamentin, t'ia bëj jetën sa më të vështirë në parlament të opozitës, sepse qoftë me staturën e saj, qoftë me mënyrën si është sjellë në parlament, unë besoj që për zonjën Spiropali do jetë shumë e vështirë të mbaj atë peshën e dur të marrëdhënieve me opozitën. Zotë Andoni, qoftë se ne qëndrojmë të shkarkimi të Auland Ballës, për mua ishte surprizë. Në fakt, jo se Auland Balla flitet lart e poshtë, por në anën tjetër këto një vit që ai ka drejtuar Ministrinë e Brendshme, nuk ka qenë në këtë ciklonin e opinionit politik dhe publik me sulme të vazhdueshme. Shkarkimi i tij në këto momente, Rama do të largojë elementët cilët janë potencialisht politikisht mund ta cënojnë apo dhe ky një kokë turku nga marrveshja Rama Berisha mund të ekzistojë? Unë mendoj që askush nuk e rrezikon Zotin Rama. Vetëm Zotin Rama e rrezikon protagonizmi i njerëzve të ekzekutivit. Ju e dini që Zoti Balla në fund mori dhe një dekorat nga Dashi dhe po mundoj gjithmonë e më shumë të ishe prezent qoftë me autoritetet angleze po qoftë dhe me autoritetet amerikane. Dhe unë besoj që kjo është e patolerueshme nga Zotin Rama, që qoftë politikën e jashme, për qoftë përballjen me individët e huaj, ose personalitetet e huaj, i quajnë si domen krejt të vetë. Sepse ka një paradoks shumë të madh. Zoti Balla në Mosgaboj kaloi vetëm një vit si minister i brendshëm, dhe në Ministrinë e Brendshme duhet t'i japësh diçka kohë dikujt që të tregojë rezultatin ose filozofinë e punës që po punon. Kuptohet se kriminalitetit nuk është se i bëri gjë Zoti Balla, se kriminaliteti është ai që është dhe ushqehet më shumë nga probleme sociale se nga probleme politike. Por gjithsesi duhet t'i japësh kohë individit tonë. Dhe ne kemi parë që qoftë në asamble ose më parë, Zoti Balla konsideroi gati i paprekshëm. Madje ishte njeriu më i qetë në gjithë aktivitetet e socialiste. Por ju e dini që Zoti Rama do të mbajë një gjendje të tillë që askush nuk e ka sigurt postin, dhe ai është mbi gjithkënd. Ka sjell një shije shumë të hidhur për demokracinë shqiptare në fakt. E para nga një vetbesim i tij që është i tepruar, po e dyta edhe nga sensi që ai nuk arrin të kuptojë që mandati i tij është vetëm 4 vjet. Dhe nuk është deri në vitin 2030, si thot ai dhe njerëzit që janë rreth atij.